Atë gabume dikujt gabum. Pa që ne sigur duhet ta shohim. Po, që ne sigurt atë që unë sun zito si mua. Se unë thjesht pëlqim kam buvarë se për kë ndjejmë pasaj më vërtet. Ama, se do mi edhe ja thash edhe hallas më me ty se tha, a do bësh donjë dasëm thanë qofse të pëlqej? Po, thash ai kisha bota shofse. Edhe unë doja ai ai do të më kthejnë ata dashurinë time. Se unë nuk jam sot ti shkëj çuni. Uja, pëlqej unë ty të viu ty mbrapa. Jo, jo. Se ka shancin. A i do më vi mbrapa mu, qofse a i ka përqim të fort për mu. Qofse a i s'ka të rria ty se mirë. Se mirë, pa më do të vi unë ty? Jo, se kam për ty përthejmë edhe pra ato dy përqimit tjerë. Nuk se e kiku, shiko, ato sa ta marrën vesh përqimit më do thonë, a, kjo më përqim mu dhe ti vardise, mu të niksa, jo, unë shikoj veprimet, nuk shikoj fjallet e njerëzve. Edhe unë mund të ridejnë, fund të nuk lidhe mas një këto. Unë për vete, të shikojnë situatën, ha. Po, sikur ai të ndahet nga ajo, se di. Ça mendim jam mund ti ta bësh. Kam besim ka asnjë njerëj këtu. Sidomos këtë çunat nuk kam besim fare sepse ndrojm pllakën sa herë do ti. Edhe po pa u siguru për veten time nuk mund ma asnjë lloj bëj një lidhje këtu sa për kot. A kupton Mari? Se dhe njerëzit e mi thon ça Olisa, a vaje çik çau futet ti aty? Ai u lidh me atë, atë çaj e ti. A kupton ça do të them? Un mund të rit pa u lidh fare këto. Vetëm studioj. Të çkëdë lidhemi jashtë. Të gjithë këtyre që kanë përçim jashtë të gjithë sjellë. Lidhemi jashtë. Po dhe mund të lidhemi jashtë, sa ishë më që vërte mu... E pret, normal që e pret. Sa ishë të talët me ty, a ishë të pret fare. A ishë të talët me ty duke që këtu, pa pret jashtë fare. Pa. Që ishë... Unë në thashe me në të gjithë. Nuk du, jo, se zdo me do përgjimë, zdo me lëndu. Që shushë, na foli herë veti, se unë, do vinde momenti. Se edhe me prisja shumë këtë moment, për që të më prejë. Që ditë si me hapë mua betin. Prisja me Andrea, në tje kërë zilvonë. E unë prisja të vindë në kushinë kjo. Shkoja, vija, këllë ma gjumit, nuk rria datë. Vija pa. Se prisja këtë blavashë, në kjo se erë. Kjo kisha plejtë. Po kisha qefë në dimanë dhe për ca gjojnë. Shumë gjatë jetës. Edhe... Ku më bremë në darkë, e? E, ju t'i rejnë gjumë. Kjo ishe ra në gjumë. Kjo më gritë, sa shuna, ha, hajtë flejkë me ata njësë. Po t'i pëse sa erë dhe t'i, ku më shafë mu që nga në qohë dhe t'i. Jo, më thasëm bajti për t'parë, ka në një për t'ngënë, thashtë do shtrijet praku, se s'ka gjithë asë që për t'ngënë. Po, po, unë boj vetë, t'i e di që unë së për t'aj me gëtë. Po, i shkatë. E ke mirë, dhe më thënë, nuk nuk kemi vujt në herë njëtë se jam që edhe gatuj. O, më dojmë gjitha vetaj. Vetëm asë përgjukon nga pjesë moshës. Unë asni se përgjukon nga pjesë moshës. Thjesht du që unë të du me vërtet. Po mi pa du me vërtet. Po që të du me vërtet një njeri du që edhe ahit më dojmë mu. Se nuk mund të du një njeri pa ma këthy e i pëlqimin në të ndjenjë. Asë s'ka shansë. Ti mund pëlqesh mu, po nuk kam pëlqimin akoma për ty gëzim. Po mi pa, kuptoj. Dhe ta bëj unë që ta kesh. Po e arrit e këtë gjë. Unë arrit, gjithmonë, atë gjë që kam, në unë e di që ti e ke futë shumë si 7-12, si pëlqim këtë më këtë, se ti ke di këtë tjetë, për shumë pëlqim, po... Qa kuptimi e të këtë? Ato dy tjere, për shumë, do t'i hesh nga lista zezë. Do t'i hesh. Do vire që e më tim. Zotin, s'ka shansë, unë sem, nuk kam pëlqimi tjetë, që këmë e pa Samedin? Po jo, pra. E, e disa i bukër Samedi. Po jo, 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 e di, unë nuk e para e gjukën në të pjesë, gjithë se sini ka pamjen vetë. Sepse ta themi gjithë shumë se që ishë, kur dashëron një njëri nuk dashëro pamjen. Jo. Thjesht dashëron atë faktën si bëm undi. Ke vure që thotë qa pëlqive ka isa i, nuk është, po, së shka si bukur asje. Ama për sytë e mi, është yll. është yll, a këtë që ku të them. Edhe unë, se di që kam dashëru. Se së qëllovaj qik më i malo, no? Kishte bëj qik zotja 5-6 vjetë më i malë pakë. 5 vjetë sa të rritës ti dhe? Tu e ke prap. E gat, unë dole nga këtu, dhe kërëj familje. Unë të martohem këtu, unë trajime, di qo që parë se ti kikë nga shpia. Këtu mu vesh me fustan bardi, jo fustan këtu. Po pra, di themi, di themi. Se edhe du ta kemë për kujtim gjithë jetës, ndonë shës bëjnë në i dasëm kështu. Po që këti se po u që me mund të ta bëjnë dasëm bukur? E ka mund, e ka mundu. Ti e merë shumë të mirë qenë, nuk zemë, se zdu me të lëndu, për zotin. Mirë qenë me qa kuptimi, se unë i di se qa të thot të dashurosh, e di se qa të thot të thyesh, e di që të thot të thysh, e di që të thot që mos të dush dikë, se e kam pas dikë që unë se kam pas dashfare, e më donëte. E, pra, po, tjetër në bëmë vujtë. Po, pra, po, pra, po, po, e di, e kam flasë që plakat e anjof, njonit palë, plakat e njonit palë, plakat e njonit palë. Ama, unë nuk du që